Sali Zyba, po të kruan dhëmbët ty. Problemi kryesor në këtë vend është Albin Kurti. Nuk mundet Rozeta Hajdari me i zgjidh problemet e qytetarëve, se ka me hangër. S'kanë bërë kurrgjë qe gjashtë vjet, veç kanë vjedhur. Veç kanë vjedhur edhe kanë keqpërdorur, kanë abuzuar. Dhe ky njeri është i rrezikshëm. Nuk po e thotë Ganimete Musliu, e ka thënë presidentja e Kosovës. Aleatja e saj, me të cilët kanë hëngër e kanë pirë bashkë, me të cilën ka bashkëpunuar dhe kur u kapën për një karrige, ia qiti helaqet duq. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Ky frikacaku veç vjen e lëshon një grusht miza dhe ikën, se ju s'po e shihni as tash nuk është këtu. Edhe, kështu. E para, desha ta falënderoj, prandaj. Sali Zyba, po të kruhen dhëmbët ty të dal të mbroj, por nuk është të të shoh këtu e të të shpërblyej, më fal. A po kupton? Sali, Sali Zyba, nuk është këtu të të ndihmoj e të ta jap ndonjë pozitë, se ti ke qejf të kallëzosh para tij që e do fort edhe e mbron, por sot të ka ikur dita. Edhe të lutem, mos më ndërhyj! Kryesues, a po mban qetësi edhe kthemi minutat prej fillimi, përderisa nuk ndalen ata. Lyp ju qetësi, ju lutem! Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, Unë dola të falënderoj, meqë e lypi një falënderim zoti Kurti, të falënderoj që për çdo ditë e më shumë po na ndihmon ta shpërfaqim fytyrën e Albin Kurtit të vërtetë. Edhe sot në këtë seancë e dha një kontribut të jashtëzakonshëm në shpërfaqjen e një realiteti të cilin ai e përfaqëson. Sot në Kosovë nuk është problem nafta, çmimi i naftës, as nuk është problem çmimi i energjisë, as i bukës, as i vajit, as i qumështit. Nuk ka probleme më të mëdha sot. Strumbullari kryesor i problemeve është Qeveria e udhëhequr nga Albin Kurti. Ky është problemi kryesor dhe i vetëm. Pa u hequr ky njeri prej Qeverisë, nuk zgjidhet asnjë problem. Bash asnjë problem nuk zgjidhet pa u hequr Albin Kurti. Prandaj, të dashur deputetë të opozitës, Kot flasim ne e japim ekspertiza, japim ide, japim leksione se si zgjidhen problemet. Nuk është i interesuar të zgjidhë problemin, sepse ky lutet çdo ditë të ketë kriza në Kosovë, se ky veç në kriza mbijeton. Veç në kriza ky fshihet prej paaftësisë së tij. Se ky në një sistem normal, në një shtet normal demokratik të mirëfilltë me zhvillim, ky nuk di të funksionojë. Sinonimi i kësaj qeverie është Ura e Saradranit. Kot janë munduar prej mëngjesit të na shesin mend se kanë bërë diçka në këtë vend. S'kanë bërë kurrgjë qe gjashtë vjet, veç kanë vjedhur. Veç kanë vjedhur dhe kanë keqpërdorur, kanë abuzuar. Çdo kund ku kanë prekur këta kanë abuzuar. Këta nuk dinë të punojnë. Këta dinë të vjedhin, dinë të keqpërdorin, dinë të abuzojnë. Me mëngjes, kur janë ardhur në këtë Kuvend, na treguan që këta nuk janë të interesuar të zgjidhin problemin e çmimit të naftës. Një qeveri e cila do t'i zgjidhë problemet e qytetarëve, do të zgjidhë problemin real të naftës, nuk e qet Rozeta Hajdarin ta përfaqësojë grupin më të madh qeveritar. Rozeta Hajdari, e cila i ka hëngër të gjitha rezervat e grurit në Kosovë. Nuk mundet Rozeta Hajdari me i zgjidh problemet e qytetarëve, se ka me hangër. Rozeta Hajdarin më shumë e shohim në banka të gjykatoreve se sa që e shohim në banka të Kuvendit. Prandaj, vetë sjellja e Rozeta Hajdarit këtu, me fol në emër të partisë më të madhe në pushtet ose koalicionit qeveritar, tregon saktë se kjo qeveri, ky njeri nuk i interesojnë problemet e qytetarëve, nuk i interesojnë hallet e qytetarëve. Dhe dua ta përsëris, problemi kryesor në këtë vend është Albin Kurti. Pa u hjek Albin Kurti nuk ka rahati në këtë vend. E po, prapë qytetarë të dashur, nëse ju mendoni që duhet, prapë dilni votoni. Sa herë të shkojmë në zgjedhje, votoni njërin e njëjtë. Ama edhe ne s'kena me u ndal tu ju tregu kush është ky njeri. Ky njeri i cili veç dam i ka sjellë këtij vendi. Ky njeri i cili çdo gjë që ka prej në këtë vend e ka shkatërruar. Sot, qasja e deputetëve të mazhorancës në këtë Kuvend flet shumë mirë për gjendjen në të cilën e kanë pru Kosovën. Ky ka qejf të luajë me shifra, të tregojë përralla, po e keni parë sa herë ballafaqohet me realitetin ky gabon, ia huq qysh ka huq me detyrat matematikore të klasës së pestë atje. Tha edhe pse sot jemi pak, prapë jemi më shumë. Jo, nuk jeni më shumë, sepse jeni 1% e grupit parlamentar, ndërsa ne jemi mbi 50% të grupit parlamentar prezent. Dhe nuk është përgjegjësi e opozitës të bëhet rend në këtë vend. Përgjegjësi e pushtetit. Ta ka dhënë qytetari pushtetin të qeverisësh. Ta ka dhënë qytetari pushtetin t'i zgjidhë problemet. Ta ka dhënë qytetari pushtetin të qëndrojë pranë tyre në kriza dhe jo t'i braktisë. Këta nuk e dinë sa është çmimi i naftës, sepse shëtitin me xhipa të zinj. Këta nuk i shohim ne, ata na shohin neve. Kështu e kishin propagandën dikur. Dhe ky njeri është i rrezikshëm. Nuk po e thotë Ganimete Musliu, e ka thënë presidentja e Kosovës, aleatja e saj, me të cilët kanë hëngër e kanë pirë bashkë, me të cilën ka bashkëpunuar dhe kur u kapën për një karrige ia qiti helaqet duq. Veç me naftë mund ta lidhësh diqysh, bën mirë, përndryshe vazhdo. Sot ju mund edhe të zgërdhiheni, po qytetarët e Republikës së Kosovës po vuajnë. Ua keni ngjitur lakun në fyt qytetarëve. Nuk është më problem veç nafta, problem është Albin Kurti, i cili ka mision ta shkatërrojë Kosovën, ta shkatërrojë çdo gjë që është bërë në këtë vend.